Dubai është vend i ekstremeve absolute. Është një vend ekstremisht i mbushur me para dhe flori që pikon në çdo sipërfaqe. Është një vend shumë i nxehtë, normale kjo duke qenë një shkretë të tirë, dhe është një vend ku ti çosh gjëra deri në ekstremitet mjafton të kesh xhepin të mbushur me para. Nga varrezat e makinave të braktisura deri në pistat e mbyllura të skive në mes të shkretë të tirës, këto janë gjërat që mund t'i shikoni vetëm në Dubai. Për para se të filloj me videon, bëjni subscribe këti kanali dhe klikoni në ikonën e ziles që të mos humbisni asnjë postim të ri. Duket që një nga gjërat më të çmendura e të paturit para është se mund t'i lësh gjërat e tua kudo që dëshiron dhe t'i harrosh ato, edhe nëse këto gjëra mund të jenë një dyzinë me makina sportive. Në fakt, shihet që shumë njerëz thjesht i lënë supermakinat e tyre në aeroporte apo parkime dhe thjesht i harrojnë ato. Kjo ka filluar në fakt të konsiderohet edhe si një epidemi. Por çfarë po ndodh këtu? 2000 apo 3000 mjete super luksoze braktisen çdo vit, kështu që kjo ka filluar të quhet një epidemi e harresës. Ne të gjithë na ka ndodhur që e parkojmë makinën dhe kur kthehemi pas disa orësh e kemi harruar se ku e kishim parkuar. Por përsëri ne nuk rreshtim së kërkuari, ndryshe nga këto njerëz në Dubai. Ashtu si që shumë gjëra të pazakonta në këtë listë, edhe të zotërosh një kafë shtëpiake egzotike ose të pazakont, është konsideruar një simbol i statusit të një individi të pasur. Këto njerëz kanë një prirje të kenë kafshë të shtrejta dhe gjithashtu një papërgjegjshmëri pronësie. Ne gjithashtu mund t'i shohim këto njerëz duke shëtitur bregu të detit me kafshët e tyre, por shumë prej tyre punsojnë edhe profesionist. Kështu që mund të jetë e zakonshme të shëtisësh në Dubai me supermakinën luksoze dhe nëse dilën e mbrapme të kesh lidhur një supermace apo një getopart që të përgjon në rrezet e diellit. Në 2017-ën u bë e paligjshme që në Emiratet e Bashkuara Arabe të mbajë si kafshë shtëpiake mace të mëdha. Ju e dini si ndihesh kur është natë dhe të gjithë argjendarit janë të mbyllura dhe nuk mund të kesh atë shufrën e preferuar të floririt. Nuk mund të nxjerrësh nga kasaforta e bankës, por duhet të presësh orën 9 të mëngjesit që të hapen bankat. Por gjithsesi ju doni patjetër të keni floririn në dorë. Fatmirësisht Abu Dhabi po udhëheq në vendosjen e makinave shitse luksoze dhe nëse ju nuk prisni dot të bashkoheni me arin tuaj derisa dyqanet të hapen, atëherë ju jeni të mbuluar me këtë pajisje. Kjo makinë shitse shpërndarëse e arit është e pozicionuar në hollin e hotelit me 5 yje të Emirateve. Kjo makineri mban flori dhe monedha 24 karatshe që kushtojnë normalisht, por mos u shqetësoni. Kompania që qëndron pas këtyre makinerive thotë që çmimet janë të leverdisshme. Këto makina shqiptare janë të parët në botë duke nxjerr 1.5 apo 10 gram flori. Makineria pranon edhe kesh dhe është 1.8 metra e lartë dhe pesha e saj varion në bazë të sasisë së floririt që ka brenda. Mund të shkojë edhe mbi 1000 kg. Dubai është një vend me pasurinë toksore gazi dhe me njerëz që dashurojnë makinat. Ka mira mënyra që të tregoni pasurinë tuaj përmes mjeteve që ngisni, kështu që të përdorin autobuzin është gjëja më e keqe për to. Por edhe nëse ndonjëherë do ju duhet të merrni autobuzin sepse nuk keni Range Roverin apo Lambën tuaj, nuk do të keni nevojë të duroni të nxehtin përvolues teksa prisni. Në Emiratet e Bashkuara Arabe edhe stacionet autobuzit janë me ajër të kondicionuar. Që në vitin 2007 përdoruesit e transportit publik kanë mundur të presin autobuzin e tyre në ajër të freskët. Në Dubai janë 636 stacione autobuzi dhe të gjitha janë me ajër të kondicionuar. Gjithsesi mund të themi që i nxehti përvolues i shkretë të tirës e gjen rrugën të futet kudo. Dubai si vend do të jetë i pari për gjërat e shtrejta, ekstreme dhe më të shkëlqyera. Në fakt një ndër burrjet më të mëdha që ka Dubai është akuariumi i brendshëm më i madh në botë. Kjo gjë është e vërtetë sepse ky akuarium është i shënuar edhe në librin e rekordeve Guinness.
është llogaritur që kapaciteti mbajtës i këtij akuariumi është 10 milion litra ujë. Në të ndodhen mbi 33.000 specie të ndryshme të marra nga 200 lloje të detave. Këtu ka lloje të ndryshme peshkaqenësh. Kjo anë e kopshtit zoologjik të këtij akuariumi është pozicionuar në katin e dytë të qendrës tregtare dhe njerëzit gjithashtu këtu mund të lexojnë edhe fakte të ndryshme rreth specieve që ndodhen në akuarium. Stafi punoi zvështi përbërë nga ekspert të marinës. Ka njësor veprimtarisht ndërvepruese, ashtu si çpritet në fakt nga një edukim modern i një epoke moderne. Ndërtimi dhe dizajnimi i këtij akuariumi dhe i kopshtit në New York Zoologic janë ideja e një kompanie australiane. Por nëse ju jeni një dizajnues, arkitekt dhe keni një sasi të madhe parash dhe doni të bëni diçka të jashtëzakonshme, ju sigurojmë që Dubai është vendi i duhur. Kjo skena akuariumit me bunker është vlerësuar si më e bukura dhe ka marrë normalisht edhe çmime dhe medalje, ashtu siç edhe rekordin botror. Nëse po mundosh të bindesh turistët të vinë dhe të shijojnë turizmin në vendin tënd, duhet patjetër t'i ofrosh edhe destinacionet që t'u ofrojnë një mori plazhesh. Është një gjë e mirë që ne e dimë të gjithë përparat, që njerëzit që kanë shumë para mund të bëjnë absolutisht çfarë të duan. Pra duke e ditur këtë, nuk mund të habitemi që Sheiku Mohammed bin Rashid Al Maktoum, person i cili ka bërë transformimet më të mëdha në Dubai, vuri në jetë planin për të bërë një ishull komplet nga dora e njerëzit. Ky nuk do të ishte vetëm më i madhi në planet, gjithmonë ja arriti kjo për Emiratet e Bashkuara Arabe, por do të ishte edhe një zgjidhje për problemin e mungesës së plazheve. Skema e këtij ishulli do të ishte në formën e pemës së një palme dhe do të kishte një sipërfaqe prej 46.35 milion metër katror, që e bën këtë ishull më të madh se Parisin. Ishulli do jetë i mbushur me banesa dhe hotele për turistët, të cilëve do ofrohen kushte shumë komode dhe gjithashtu një pamje nga deti dhe mënyra nga më të ndryshmet për të shpenzuar parat. Gjithçka është krijuar e dizenjuar për të bërë në Emiratet e Bashkuara Arabe. Para disa kohësh diskutohej për ndërtesën më të lartë në botë. Kjo duket një gjë që shumë vende të botës aspirojnë ta kenë dhe ta shënojnë në arkivat e tyre. Por ashtu siç edhe në gjërat e tjera edhe në këtë fushë, Emiratet janë të mbuluara. Burj Khalifa është një kullë e madhe e cila ka marrë titullin si kulla më e lartë në botë. Janë një çmenduri numrash të përfshirë në ndërtimin e kësaj kulle. Kjo ndërtesë është 828 metra e gjatë e njohur ndryshe si qyteti vertikal. Në strukturë punuan plot 12.000 punëtorë nga e gjithë bota dhe është e veshur me 26.000 panele gjami të prera me dorë, të cilat kërkojnë plot 3 muaj për t'u pastruar.